brama, brama, faleminderit. Informacionet tuaja të fundit, sepse fillimisht u aludua nga policia se është vrar një i dënuar me precedent penal. Pastaj u tha është vrar një njeri. Në policia e vrau në vetëmbrojtje, pasi mendoi se kishte një pistolet në dorë, më vonë doli, po prap sipas policisë është gjetur, nuk ishte pistolet në dorë, po është gjetur një armë afër tij. Pastaj u tha se ka qenë i smurë me dorë, sot doli që është vrar pa asnjë motiv. Informacionet tuaja të fundit mbi ngjarjen. Peka, përmbledhja që i kishit bërë ka maksimumin e detajeve rreth ngjarjes dhe ajo çfarë mua më ke befasuar ka të bëjë me faktin me njoftimet e dhëna nga policia për ngjarjen, të cilat janë njoftime zyrtare, por një pjesë e tyre edhe informale për të gatuar një subjekt kriminal i cili u përplas në policinë dhe kjo është vrasja e dyfisht e ngjarjes. Çka do të thotë që zinxhiri ose ekipi hetimor që i përket policisë së shtetit, duke përfshirë këtu edhe shërbimin e kontrollit të çështjeve të ankesës, çështjeve të brendshme, e cila deklaronte se është krijuar një komision i posaçëm hetimi. Të gjithë e dimë që situata hetimore e merr në dorë prokurori dhe nuk munden më agjentët e policisë, të cilët duhet të jenë para që largohen nga vendngjarja, për të mos prishur detajet, për të mos prishur provat. Dhe kjo është segmenti që do të thoja unë i pahetuar deri tani, për të cilët duhet kishim të akuzuar persona në hetim, të pandehur, ndoshta edhe të pezulluar nga detyra. Është një përpjekje për të fshehur gjithçka, për të manipuluar gjithçka. E gjithë kjo le të hapur pistat dhe hipotezat e hetimit se implikimet e prorëve të policisë që ka qenë terren edhe të drejtorisë policisë, qoftë Tiranës, qoftë drejtorisë së përgjithshme, janë të implikuar, janë të impërfshirë për të fshehur, për të mbuluar dhe për të na mbivendosur ngjarjen me atë që ka ndodhur në të vërtetë.